نسر چنو اگیم کردی تا فوشت از بردلوی دو تو نیسم اپرا چه تیم پرت اونه دی دو تشکوی نو پر پول نو پر مال دو تشکوی نو کموندم دو تو مجات لرکتی e të ri. Do të ecë si ngulitur në mendimet e mia, pa parë asgjë jashtë, pa asnjë zhurmë dëgjuar. Fillikat i panjohur, shpinë kërosur, duar kryqëzuar, i trishtuar, dhe dita krejt si nata dë mëngjaj. Nuk do të shikoj të gbije as të mbrëmjes arë, as velat e anijeve që kthehen në harflër nga dalë. Dhe ku të mbri, do të vendos mbi tëndin varë, një tufë ashesh të gjelbra e shqopash të lulëzuara.